Mirëmëngjes të gjithëve, por i takohemi edhe në këtë të martë me energji shumë pozitive, meqense po ju afrohemi edhe festave dhe ndoshta ndihet një energji e tillë. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arjan Konomi. A është kjo energjia e festave që i ka qetësuar pak edhe konkurrentët tan? Po patjetër, është kalohet më bukur, këta po mendojnë si do festojnë, si do kalojnë ato pak ditë pushimi që mund të kenë, domethënë si do festojnë. Ndërkohë ku do shkojnë, me kë, janë në planet e tyre dhe fantazojnë për sa bukur do t'i kalojnë. Ndaj kjo ua merr pak mendje dhe ua heq atë shpirtin nga ato gjërat e vogla që mund të kenë midis tyre. Ah, çdo më thoni për festat. Me zor po i presin. Me zor po i prisni, ha? Po ti Mikela, me qënë se foli Arjone, thash. Edhe ti, mirë, më vjen mirë për këta. Mirë, si që dini, dje, ishim duke ndjekur puntatën, në puntatën e djesh me takimin e Mikelës edhe të Bledit, koha nuk mjaftoi për të ndjekur të gjitha të takim, lidhur edhe me gjithë diskutimet që u bën në studio, sigurisht që do të shohim edhe sot pjesën e fundit të takimit të Mikelës edhe Bledit, edhe do të komentojmë të gjithë bashkë këtu në studio, sigurisht. Më pas do të kemi edhe një takim tjetër që do të shohim edhe do të komentojmë. Nuk po e zbuloj fillimisht, po e lë edhe pak pa zbuluar sepse është shumë interesant. Kam përshtypjen Mikelës do i interesoj shumë. Kaq tash për momentin. Ndërkohë, ju ftoj të gjithëve të bëni gëzuar me natyral, me njërën nga pjetë që ne kemi çdo ditë këtu në përputhen, ushqim të shëndetshëm me lëngjet natyral 100%. Këto lëngje janë dhurata më e mirë nga natyra, lëngjet natyral 100% nuk përmbajnë asgjë tjetër përveç se frutave. Prandaj preferohen të konsumohen nga të gjitha gjeneratat dhe në çdo kohë, të prodhuara nga Frutë Teksuar Rek, distributor për Shqipërinë Lindi Al. Dhe jemi gati tani të shkojmë tek pjesa e tretë e takimit të Mikelës dhe Bledit. Takimin e parë, afrimitet maksimum. Takimin e ditë, me kufi. Kalosh doganën. Po, ma ka mëndu atë, më duke ti, si thënë e se. Expuls. Të kuqen, pas o pas. Po pra, expuls. Po si ti mendon që i mbaj regullat una? Si e. Mirë, ti si e. Mama. Ti, nëse do dilje qifta që... Po. Do këthesh e tjetoj në Tiranë? Preferoj ma te për të ri në vendin ku kam lindë. Se po mendojnë do shta lidhje në distancë, por nuk është dhe aq... Nuk pekon lidhje në distancë, fare me të ndrejten. Në herë më duket vete si kur e përforcon një lidhje. Jo, mali, unë me ndoj të kundër të. Si ka të vetë të që duen edhe një orë t'jen largë njëri tjetërit, me ndoj që i merë mali. Ty varet sakrifica edhe mundi që japi për njëri tjetëri, që ta mbajnë gjallë një lidhje. Prerë aty dhe nëse dalë qift nga përpull, dhe në duhet të bashketoj. Në që se kjo është distancë këtu për një orë, qarë... Po fare, po fare, unë të bashketoj, ta gjem aty në shpi, ta shofë ca ti bëj të hajë, të vdesë. Po që se do të thoja unë ti të vish, ti tjetosh me mua, ti do këshartë? Po unë kam shpintime, kam qenushin, kam biznesin këtu. Po edhe unë kam shpintime, kam familjen, kam biznesin, atje kam gjitha. A kështë bëtë gjithka për dashurin ti? Po. E, po përderi sa ti bënë gjithka për dashurin, qa është biznesin këtë rast? Ndo është kur të vi moment. Dashurin se kontrolon? Bje shpejt në dashurin? Jo, me thëmë drejte, nuk bje shpejt. Deri sa ti krijoj ata shtyllat e forta tek një person. Thuar, unë e kam kontime dhe pik. Në çfarë pike do ishe ti gatshëm që dilje nga program me një vajz? Besimi është një nga kriteret kryesore që unë e kërkoj tek një person. A më po ma thyve një herë. Çdo pyetje, çdo fjalë jote kthehet në pyetje pas tema. Ta thash edhe sulit, ta them edhe këtu. Ne dy distanca s'unim bëjmë. Unë thjesht pak jam step nga fakti i atyre fjalëve që ti i the studios dhe tjetër. Mendimin e kam akoma të njëjtë edhe pëlqimin e kam. Nuk është zbej asgjë. Veç kujdes në veprimet që bën, se mund ndikojnë tek unë. Aha. Se tash, deri një pikë durohen gjërat. Me atë sa kam pa, deri tani nuk është më ka pëngu të qëka. Unë akoma të pëlqetim. Si për fillimit edhe tash. Si e shef një të ardhme me një person tjetës të ndë? A jetë e sën ti me mendoj këtu. Ajde këtu ti! Je një qik më ngrohë tash. Gratë, ja. Po në ngrohë djeli për më duket. Apo të ngrohë në ty. Të dy, ha? Po në që se dojk djeli. Që ose dojk djeli ngrosin, ku do kërkosh? Po të ndesh në kondicion. Do t'i shoj, do t'i
t'i shohim gjërat bashkë për njëri tjetrin shumë ma kujdesje. Nëse do të duaj ty që në këtë javë që kishe dy takime, të zgjidhje vetëm një. Në do të dritë të tregoj? Po. Do zgjidhje anën tjetër? Do zgjidhje Efin? Po. Por nuk mendoj që kështu do i humbi mundësit për takime me mua? Më do dua të dal me ty kur ti t'jesh ajo që je me mua. A do kemi kohë për të vazhdu qka tre? Pa këto lloj gjërash? Po, normal që po. Nuk jam këtu për t'i mbyll gjëra. U duk si takimi një ditë tjetër kjo, si kur nuk ishte lidhje fare me takimin që pam, të pak të me pjesët që pam deri dje. Këtu ishit shumë më të afërt. E kishë, normal ashtu e kishim edhe takimi, me usjaru, me i marrë gjitha përgjigjet që dojë nga mu, që dojë nga jo. Edhe pas e pse jo më të flisim funde dhe pak për vetën tonë, për disa gjera, për disa pika, për në lidhje, diçka të tjetër. Pa tjetër që po, ajo që vija re unë ishte një miks ndjenja, është të themi, në këtë takim të plot, duke marrë parasysh edhe dje edhe sot çfarë kemi parë, duke shë që donit edhe të afroheshit me njëri tjetrin, por edhe sikur stepeshit duke menduar për personat të tjerë që do e shihnin takimin tuaj. Duke e ditë situatën që kemi të dy në këtë rast, normal janë disa gjëra që i mendojmë edhe pak më gjatë. Megjithatë në fund të themi, kuptuam që kjo njoja juaj do vazhdoj. Normal që po. Nuk ka asnjë gjë të mbyllur mes ju të dyve. Ndoshta dje me diskutimet edhe mund të dyshoj që mos po mbyllni gjithçka sepse jeni të fokusuar në persona të tjerë, por jo. Ja, njoha do vazhdoj akoma. Shpresoj do kemi takimin bashkë, po do shihet me vazhdimin e kohës. Erjon. Po mund gangelmi pa vesh pjesën e tretë të takimit të bora. Mikeles, gjithmonë pjesët e para janë normale, pastaj pjesët e treta janë. Se të duka normale. Sa nuk të duk normale këtu? Jo, në krahasim me takimin e parë nuk është që kishte dhaj shumë afrimitet. Jesh që të dyti ishtin të stepur në takim, u pa u vreta, jo? A ishim në arsyet, nuk e di, po... Unë mendoj se kishte goxha kimi mes qiftit, pasi ka se janë këto dilemat e vogla që atë deklarohem, atë duaj dhe pak. Do të njëndë gjëra që do të sjarohen, si njëtë, besoj që edhe njëtën e përdiqme ndodhe një të gjë, kur ka diçka të pa qartë, del me dikë, sjarohesh për diçka, nuk është do me thonë pa tjetër me dalë takime dhe gjithë kohës në afritet. Okej, pakën e mbyllët. Me gjitha të ju vetë po të regonet që ishe më të stepur për shkak të personave që jemi fokusuar. Normal, ka dhe situata që të bëjnë a herë të stepësh, po që... Do doja të flisja dhe me Efin edhe me Erjonin pak më te për lidhur me këtë takim, por fillimisht do t'ju jap disa informacione për Pati Travel. Festat e fund vitit po afrojnë dhe ju ende nuk keni një ide se çfarë do të bëni. Për të gjithë ju që doni të udhëtoni në Europë, Pati Travel është e vetmja kompani e licencuar që ofron udhtim komod të sigurt drejt Hungarisë, Austrisë, Gjermanisë, Belgjikës vetëm me pasaport biometrike. Kjo kompani numron njëra pasagjerë dhe miliona kilometra çdo vit, ndaj besojeni udhtimin tuaj profesionistëve. Ju vetëm zgjidhni datën që ju përshtatet, pasi Pati Travel vë në dispozicion çdo ditë javës linja të posaçme për në këto shtete. Por jo vetëm kaq, Pati Travel ju sjell më pranë të afërmit tuaj që jetojnë në Hungari, Austri, Gjermani, Belgjik dhe Angli, duke shkëmbyer duratat e fund vitit dhe porositë çdo ditë me siguri maksimale, shpejtësitë e çmimet më ekonomike. Eksperjenca shumë vjeçare dhe korrektësia janë çelësi i suksesit të kësaj kompanie. Për informacion të detajuar rreth stacioneve ose orareve, kontaktoni në numrat e poshtënuar dhe në rrjetet e tyre sociale. Nuk janë të vetmet, por janë më të mirët. Dhe t'i kthehemi sërish diskutimit. Dua të mbetem pak tek ai momenti që Mikela të pyeti nëse do të duhej të zgjidhje mes dy vajzave, Efit edhe Mikelës, kë do të zgjidhje dhe ti te Efin. Po, e kam thënë edhe e thash me plot bindje se disha si është situata me Mikelën, nëse edhe Mikela do ishte një në situatë ose kushdo që ishte dikush tjetër vendin tim. Kur diku do ketë pëlqimin më të madh dikush tjetër, normal që... Po si u ndjeve ti Mikela me këtë përgjigje? E kuptoj se dhe nëse unë do isha midis Bledit dhe Erjon, të zgjidhja Erjonin. Unë do t'i bëj një pyetje Bledit, arsyeja që ti zgjedh mua është vërtet sepse ke thjesht më pëlqim më tepër për mua, apo sepse e shef situatën që ka Mikela me Erjonin? Sepse kam pëlqimin më të madh tek ti. Shiko, se më duket pak e pa qartë e gjithë situata, ose më i qartë se ç'duhet, në fakt, mund të thoja edhe kështu. Do më thënë, ju dini në një takim me njëri tjetrin, fokusin e keni në vëndet të tjera, edhe ti e shumë e fokusuar, thua edhe unë mes të dyve do të zgjidhja Erjonin, atërë për qëra po i bëni këto takime me njëri tjetrin, kur mund të marrësh Erjonin dhe ti është të dalësh nga kjo studio dhe jeni qështë. Erjonin nuk është i sigur në atë çfarë do. Edhe mendoj që dhe ai ka hapësirën e vetë, vajzat që kanë ardhur kanë pëlqim për atë. Nuk është se ka pas shumë takime me vajzat ndryshme këtu, ka ishën vetëm e mua dhe
Me vajzën që është larguar. Nuk është puna vajzat e tjera që kanë ardhur që nuk jam i sigurt. Janë shumë gjëra të tjera që mund. Çfarë janë? Po janë kohët e fundit, domethënë kena filluar më shpreh tamam siç duhet unë me Mikelën, domethënë të i tregu njëri tjetrit më shumë nga vetja dhe janë ca gjëra që na stepin. Tani që ta kuptoj, situatën tuaj e ka në dorë Erioni. Pra pasiguria dhe gjithë situatat e tjera të Erionit, se ti thua që ai është i lëkurë. Unë si person, Erioni, ne kam pëlqimin më të madh nga gjithë djemt këtu. Por tani Erioni në momentin që është i pasigurt tek unë, edhe tek vajzat e tjera, dhe unë nuk e di se sa siguri do mund të m'japë mua nëse ai nuk kundet. Po ti je sigurt për Erionin? Nuk jam 100%, po mund të them 80% po. Po, atëherë si mund të vazhdoj kjo marrëdhënie juaj? Ti thua 80% dhe unë jam 20% që do duhet ta mbushësh me djemtë të tjerë që jo se duhet ta mbush me djemtë të tjerë, nuk është për ta mbushur 80% në Erion që unë ta gjej diku tjetër. Por unë kam dhe 1% për Bledin, në momentin që pse mos ta njohë edhe Bledin deri diku dhe pastaj ti jam unë ajo që vendos. Edhe çfarë se si do vazhdojnë qoftë. Unë jam shumë dakord që ti duhet ta njohësh edhe Bledin në rast se ke pëlqim. Ndoshta Erioni ti pëlqen kur njohë një vajzë tjetër akoma më shumë se sa i pëlqej unë, edhe ndoshta është fokusohet komplet, sepse ne tani kemi pas krisjet e parë dhe nuk e di se si do vazhdojnë këtë gjë. Ndoshta i bie që nuk martohet kurrë asnjëri, se ndoshta edhe martohesh edhe ndoshta ai pëlqen dikë tjetër pas martesës. Është një situatë vora që mua më ka ndodhur shpesh këtu që të zhgënjem dhe nuk duaj që të ndodhi prap. Edhe në një farë mënyrë nuk duaj që ti ushtroj dhe si presion e Rioni që të ndihet sikur të jetë me mua ose të duhet të dali vetëm me mua në përtakim apo të jetë mbas meje. Duaj që ti lë dhe aty pak liri që të ta shikoj situatën më ftohtësi dhe nëse unë vërtet jam pëlqimi aty më i madh, do dalim përsëri në takim. Unë nuk kam mundur të dalim. Po dua të ndalem edhe në faktin që ti ke 4 muaj pjesë e këtij programi, pra ti ke bërë takime pafund me shumë djem. Ndoshta ti mund të duash që deri në fund të sezonit të dalësh me të gjithë djemtë të tjerë dhe djemtë të rinj që mund të bëhen pjesë e programit. Por ka ardhur momenti që të qartësohesh gjithsesi. Unë kam thënë që nëse shoh veten tani në këtë pikë që të dalësh vetëm me Rioni ose me Rioni ose të dal vetëm nga ky program. Po ti do më vazhdoni se në këtë nuk mund të deklarojmë dhe ti ushtroj presion atij që un jam i vajzë deklaruar dhe të presë Erionin, apo asu nuk do të jam mirë. Un ta jam si gjithë mirë, presioni është çështje vendosmërie. Pikërisht, është çështje vendosmërie dhe besoj që jam e gatshme të dal dhe me Erionin. Ju lutem me radhë. Një sekond me radhë, Më thuaj. Po sqaroj këtë pjesë. E sqaroj këtë pjesë. E daljes me Erionin, pse e ka thënë dhe si e ka thënë. Ose në çova. Bora, unë jam në situatën që kam një pëlqim për Bledin, pëlqimi më i madh të Erionit, por besoj që edhe rrugtimi im nuk është shumë i gjatë në këtë emision. Kështu që nëse për pak kohë nuk ka një vendosmëri nga Erioni, unë do largohem vetëm nga ky program. Pra, nëse nuk avancojnë gjërat me Bledin, por prapë lë të nënkuptuar që ti po pret vetëm të rregullohet marrëdhënia jote me Erionin, pra të bëhet 100%. Sikur se na dua ajo. Përsëri e thua që un po pres Erionin, o do dal me Erionin ose do dal vetëm nga programi, pra kë je duke pritur vetëm Erionin në këtë program? Jo, un jam kurioze. Dua të shoh edhe deri diku me Bledin, por që Bledi e ka fokusin diku tjetër, edhe nuk duaj që të, edhe nuk duaj që të luftoj. Mund të sjellë edhe diçka të vogël, nëse më lejohet. Tash, normal, une kam thënë që pëlqimi më të madhe kam prefin, po neve kemi veç një takim me efin. Edhe ndoshta me kalimin e kohës, tash unë nuk e di se në parashikoj të ardhmen, mund të ketë disa gjëra që efi mund të mos i pëlqej tek unë. Mund edhe efi të ketë disa gjëra që unë mos i pëlqej tek efi. Kjo nuk do të thotë që tash unë pëlqimin e kam atë madhe të efi, edhe më thonë, do shkojnë gjërat që unë dalë nga nuk ndalem shumë tek ti edhe tek Efi për shkak se nuk keni këtë afrimitet kaq të madh edhe këtë konsolidim kaq të madh saç mund ta ketë Mikela edhe Erioni. Prandaj po ndalem më shumë tek ata të dy. Po flisja për pjesën e se domethënë se mund të vazhdoj takimin jon me Mikelën. Kam thënë që në fillim që me Mikelën kemi pas një tërheqje shumë të madhe dhe e kemi akoma, po e kam thënë që do vini një moment ku do njihemi më shumë dhe do kuptojmë edhe përpos gjërave të mira që kena si unë si Mikela, do kuptojmë edhe veset e njëri tjetrit. Shiko, diçka që dua t'ju a them ju të dyve në këtë rast, por patjetër që duhet ta kenë vëmendje të gjithë konkurrentët e tjerë. Unë mendoj që brenda këtij programi nuk do arrini kurrë një siguri 100% për njëri tjetrin. Pra këtu ju njiheni me njëri tjetrin, kuptoni që keni ndjesi, simpati, gjithçka tjetër. Pra në momentin që dilni nga ky program dhe shijoni vërtet lidhjen tuaj, marrëdhënien tuaj, vetëm aty mund të kuptoni nëse jeni vërtet për njëri tjetrin. Brenda këtij presioni absolutisht asnjëri prej jush nuk është i aftë të kuptojë që gjithçka do të shkojë shumë mirë dhe gjithçka mori fund, tani jeni të lidhur përjetësisht me njëri tjetrin. Nëse ndjen, Bora, më fal që po ndryj, nëse ndjen e kupton, nuk ka nevojë të
të dalë jashtë emisionit dhe të kuptoja e do këtë persona apo jo. Duhet të shpjegoj pak pozicionin e Mikelës se është një pozicion shumë delikat dhe një pozicion të cilë Mikela ndoshta nuk di ta shpjegoj mirë, dhe rrullohet dhe shkon pastaj dhe jep sinjale të gabuara dhe të cilat dhe çorientojnë si ju në studio këtu, po mund të çorientojnë dhe publikun. Çfarë ndodh në rastin e një marrëdhënie? Është ashtu si në makroekonomi, është kërkesa dhe oferta. Mikela ka një kërkesë prej ka dy djem. Dhe çfarë ndodh në këtë rast? Janë dy gjëra të ndryshme. Çfarë ka Mikela përballë? Ka dy djem që plotësojnë të gjitha pothuajse në linja dërmuese, plotësojnë kërkesat e djalit që Mikela do kishte qejf të lidhej. Si Erioni, si Bledi. Nuk shikon tek ata ndonjë problem aq të madh që ky mund të përjashtojë të rësisht që nga një partner i jot i ardhshëm. Por të dy janë partner të mundshëm. Kjo është ajo që ty të ofrë, të jepet si kërkesë. Tani ti çfarë ofron? Ofron atë që ti ndjen. Normalisht ndjenja nuk është e barabartë Erioni dhe tek Bledi. Është e ndryshme. Është mund të jetë, dhe në dashuri kur ke dashuruar disa herë në jetë nuk është asnjëherë e barabartë dashuria, një dashuri me një tjetër. Dhe ti ke këtë ndjenjë që e ke pak më të fortë për ose disi më të fortë, s'po them pak, më të fortë për Erionin. Por të dy janë ata janë probabilisht të mundshëm për të qenë partnerët e tu. Thjesht ti të ndryshon ajo ndjenjë e cila do të ndryshojë dhe në vazhdimësi të marrëdhënieve dhe të mënyrës si ju do i ndërtoni takime dhe bisedat me njëri tjetrin. Mua më pëlqeu takimi midis Bledit dhe Mikelës dhe pavarësisht se më munguan pak ato teknikat e tua japoneze, që i shikoj me shumë dëshirë, po ishte një bisedë midis dy njerëzish të pjekur që ju kishte munguar që ta bënit. Dhe do e të thosha nëse ka tre njerës këtu në këtë studio që janë shumë të sinqert, një e gjysëm prej tyre është Bledi. Bledi ka një sinqeritet shumë të madhë dhe të regon deri diku me një farë sinqeritet fëminor do të quaj, po jo në sensin e naivitetit, se sa në sensin e pastërtis. Do më thëna, që ti thua dhe shpreh është shumë e pastër, shumë e vërtetë dhe nuk arrin asa deformosh pëlqimin më të madh që mund të kesh për Efin në rastin e Mikelës. Ajo që kjo që arsyetova për Mikelën vlen edhe për ty deri diku midis Efit dhe Mikelës. Domethënë ky është problemi që ti nuk mund të thuash ky ka këtë defekt dhe në krahasim me Erionin, ti nuk mund të dallosh defektet. Ti thjesht i përgjigjesh asaj ndjesisë që ti ndjen që në çdo takim me ata ti ndihesh mirë, pavarësisht se me Erionin, kjo e mirë është disi më e madhe. Nuk e di sa i qartë isha, shpresoj. Jo, isha shumë e qartë. Megjithatë, ndonjëherë më duket sikur sa më shumë të zgjaten të gjitha këto marrëdhënie, aq më lëmsh bëhesh, Mikela, kështu që për mendimin tim duhet të fillosh avash avash të qartësohesh me veten e do të marrësh një vendim. Rrugtimi tim po i vjen fundi. Nga ana tjetër, përveç kësaj, sigurisht se kjo është edhe një zgjedhje e juaj, por edhe nga produksioni, sigurisht që do ketë gjithmonë afate të përcaktuara, jo konkrete, por do ketë afate të përcaktuara për të gjithë protagonistët, ndoshta edhe për t'i paraprirë një pjesë tjetër, se ka edhe personazhe që ndoshta mund të pëlqejnë njëri tjetrin dhe vetëm për faktin që duan të jenë pjesë e një show televiziv e zgjasin dhe zgjasin dhe zgjasin pa fund një marrëdhënie që ndoshta e kanë kuptuar që në fillim që bën apo nuk bën. I bëj një vretje Mikelës për takimin. E fundit fare sepse duhet kalojmë publicitet. Se nuk i do të pa e thënë edhe këtë. Se po dëgjoj që po vizitoni me Bledin, jo ku do jetoni, se një herë the jetoj me prindit, mund të jetoj në Struk, tani the jetoj në Tiranë. Jo, po kush do hiqte dorë, kush do hiqte dorë. Këto janë, okay, janë probleme që më qëndrojnë dhe po që gjetet gjithmonë një zgjidhje. Megjithatë, ti se nxorë edhe një pretekst ke dhe qenin, ti shko atje kur Koko të martohet, do më thënë shko me të. Jo, Koko do jetë me mua, problemin e ka me të dy dhe me Erionin dhe me Bledin për larkësin, nuk e di se si do të asgjidi këtë Mikela. Ndërkoj që ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas do të kthehemi me takimin tjetër që do të shohim sot. Jemi këtyre në studio në pjesën e dytë të programit, ku do të ndalemi tek takimi i ditës së sotme. Është takimi i Erionit me Florianën, takimi juaj i parë, takimi i parë fare në fakt edhe për Florianën këtu në program. Megjithatë, si shkoi? Çfarë dëmtoni? Mirë ka shku. Po, mirë ka shku. Sa që do kishte emocione,
po emocione s'pati hiç. Fak ka fundi fillon mu me m'kapa emocionet. Nga fundit, shofim direkt pjesën e fundit edhe unë, si ty. Dhe e shofesh. Ta shohim, atëherë ti marrim me rrallë gjëra, ti marrim me rrallë, mos të nxitojmë. Shkojmë tek pjesa e parë e takimit të mirë. Si e Ana. Mirë. Merë paprit mas që më shprejë si pëlqim, për ndryshe. Pse të jadi paprit mas? Merë paprit mas e se se dita, së mora vesh kur gjavesh ndodhi, pa pap me njerë. Së ta mori me e që më shprejë pëlqim për ty? Ta në këtë djallë jam, që mos më shprejë pëlqim për mua? Apo me ndove se mos ka mendu që ti do përputhesh dhe nuk do të gjithë? Ta shë femnat e fort, a luftaj. A e femnë e forti? Jam shumë e fort. A luftajsh? Luftaj, aty ku duhet. Qoftë se ja vlen të luftash dhe ti, pse ja? Që se do bësh njëjtë gjë. Atë pengon kjo pjesë që ti dalish me gocë tjetër ta njohësh? Çfarë kuptim? Se ti ke afrimitet shumë të madh me Mikelen. Kam me pa në kuriozitet atë shpi thënë këta. Kam me këshyr me pa që mund më zhvilluaj a është veç ajo, a është ai tjetër që mund me takimin tim me pranove vetëm me heq kuriozitetin apo diçka tjetër? Jo, më pëlqeve, më paraqitje, më pëlqeve. Te në çfarë pikë ke arrit me Mikelen? Kena shumë sene të përbashta, po kena dhe shumë sene që na distansojnë, dhe më thonë, e di kuptuve. Dhe unë e gjelos. A beson kimi? Normal, më ne thajmë për shtotë. Ke pas në herë kimi? Po. Po? Po. Êshtë në e gosin studia, po jashtë? Mre, në jashtë. Ti gjelosë shumë, ha? Në maksimum, ja. Qka arish? Dhe i ku arrin, dhe më thonë, ajo. Të shqetson ty se unë jam gjelosë? Gjelozia se në mirë. Si e vetëmja që jam gjelosë atë për shumë. Se jam e vetëmja që jam gjeloze? Jo, ka dhe gjeloze tjera. Kush është ajo tjetra që është gjeloze? Qaj personi tjetra, dhe më shumë gjeloze. Lite jetë gjeloze, së më pëshpun farë. Qa më step mu, që se mu një mashkull ma ipë sigurin, nuk më interesën për njëzit që janë për rre. E që të shpima ishtë dur, shka më kjo? Shka të regon kjo dhe më? Kjo të regon se unë kam shumë ftoftë. A një banë një përqafim me të dhe. Dhe po thaj, me ndonë se mund të ngrosh me këte përqafim? Po tash, të t'ja jam një ndjesi grosë. Okej. Se u tutë allë me ta qitë krajnë, se kër e rrda aty një foto, thash me bojnë, vap, kapa për beli, dhe që me eksplodu me njerë. Jo i që dorën, jo i që ashtu, i që ka. Po sepse para pak minut është ti përbëje foto me diko tjetër dhe ja futë dhe asaj. Musë më pëlqeo dhe nuk. Me një moment të qita dorën, o qëtu e kapa dhe këtu ma hoqe. Pse hoqe dorën? Ke frikë se po të vje... Po të vje, ke frikë se po të vje në janë kesë pas taj? Jo, jo, që për të qësë atë. E, kështu, e për tem të tjerë, se tha e muaj mbronën tani, dule dhe Samia aty në lojtë. Ti sa se më ke nejtë ofër me të në drejten? Unë e të këm nejtë ofër, qështë. Unë ke nejtë ofër ti? Kemë në backstage aty të nejtë. 2 minuta? Ja, pak ma shumë. Sa? Që sot dhejti pëmë. Ishte vetëm pjesa e parë takimit tuaj, po Erion, po më duke sikur po e nxisje pak Florianën të luftonte për ty? Jo, të nxisja, po hiri e re, tha që... Po dhjo, bora, mendoj ka njerë që vinë, mund tjetë edhe pëlqime që ka ndaj me, mund tjetë edhe një shkaki ma, mund tjetë edhe Mikela. Mund ta kena një si strategji loja, është vetëm ja gjë që unë i frigohem hyrive të reja, i të kuptu. Se marrë me menë që hynë me një loj strategjie për me arritë me bodi shka, po të bo mua dhe... Se t'jeron me ndonë se nuk e është vlera, se për pasur vjetë e janë një përqim për ty? Vlerat e mija, unë i ditë thjesht nuk e di ku t'baj diferencën e një personi që mund me bo loj, me një personi që mund me ndjetë i shka për një me. Ti arritë të daloj një person ku bën loj dhe ku bën loj? Ndërkohë arritë ata daloja, t'u bo bashkëbisedim e kuptova që ka një loj pëlqimi. Shumë shpjegohet edhe kjo stepja që kishe se herë duke që sikur doje të ishte i afërt me Florianën, po nga krau tjetër i stepur. Arbyja është gjithmonë Mikela, apo dhe dyshimi se mos vajzat kanë një strategji të tyre në lidhje me ty? Njërë, se si unë jam me femnat, unë jam i afërt, dhe me thonë. Unë e munohem të abëj femnat të ndije sa më mirë. Që je i afërt e kemi kuptuar, po pse ishe i stepur, po pyeson. Ishte një nga arsyet, ishte Mikela, një nga arsyet ishin ato paqartësitë e mia. Duket se edhe vajza i ndej një pak ftohtë. Domethënë në fillim, domethënë ishte pak e ndrojtur derisa ai e përqafoi herën e parë në ndoshta takimi i parë, mos deshe që të hidhem qafë? Jo, bëre shumë mirë, nuk po të them çfarë duhet bëhej ti, po them atë që bëre. Dhe çfarë pashun si u interpretua te sytë e mi.
Ska thaj, më falë, më falë, ska thaj. Erion, Silbi është mund të pyta pse ishe i stepur. Ajo thotë që unë mendoj që nuk është se ishte dhe kaq i stepur, po nuk ja varri shumë Floriana, prandaj ishte kështu. Ato mund ta pyet Florianën se për çfarë, jo mua, unë po flas për vete. Floriana ishte vetëm para. Po flas për vete që unë kisha arsyet e mia. Një nga arsyet ishte Mikela, një nga arsyet ishte që kisha dhënë ato paqartësitë mia. Dhe vajza. Po punën e pyetjes tënde mund ta pyesësh. Jo, vajza ma ktheu përgjigjen edhe tha që ishte takimi i parë, takimi i parë, s'donte afrimitet, të mas shumë rregull. Unë e kam thënë edhe më herët, unë e kam thënë edhe më herët që nuk jam tipi personi që kshyri me bë vajzën ndihet sa më mirë, nuk du ta vë vajzën siklet, asnjëra nga shumë respekt për këtë gjë. Rregull, faleminderit. Floriana, ti thua që je një vajzë e fortë dhe thua se je gati të luftosh. E konsideron vërtet luftë këtë me Erionin nëse vërtet do fokusohesh tek Erioni për shkak se është edhe Mikela pjesë e kësaj? Në qoftë se Erioni do të tregojë interes ndaj meje, po. Po, Efi. Doja të bëja një pyetje, Erion. Tani në këtë pikë, për shembull, që erdhi një gocë re, të pëlqen në pamje dhe gjithçka, mos je bërë pishman pak për vrullin që keni marrë bashkë me Mikelën? Jo, jo. Ja, pishman si janë bërë kur. E ku e peti Efi që në pjesën e parë të takimit parë? Jo, jo, pashtë sepse më njan donë të ti tregon të një farë përqimi, më njan stepe dhe këtë lojgjë do e të kuptoja gjatë takimit në përgjithsi e bëra pytjen, jo vetëm për pjesën e parë. Okej, mirë, do t'ju jap disa informacione për Mango dhe Mango Club dhe do këthejmë sërish në diskutim. Klabi më i ri i Natës fton të gjithë shqiptarët që jetojnë në Angli të argëtohen në ambientet më i të momentit. Mango Night Club në Birmingham hapi si parin të shtunën e 27 nëntorit me një mega party, ku festa vijoi deri në orët e para të mëngjesit. Nëse dëshiron të kalosh kohë të mirë, të konsumosh drink apo të krijosh kujtime që do të mbeten gjatë, çdo ditë tashmë e dini ku të shkoni. Mango Night Club. Dyert hapen në orën 20, performanca live nga artist shqiptar, por edhe DJ-t më të njohur të momentit. Festat e fund vitit po afrojnë në vigjilje të Krishtlindjeve me 24 dhjetor, mos u mbisni një natë magjike në Mango Club, ku i ftuar do tjetë këngëtari Don Johnny. I hapur në 7 ditë të javës, nuk ka tjetër vend për argëtim në Birmingham, vetëm në Mango Night Club. Për më shumë informacion, vizitoni website-in apo faqen e Instagramit. Ndërkohë që ne jemi gati për të parë edhe pjesën tjetër të takimit, edhe më pas do ta diskutojmë të gjithë bashkë në studio. Shkojmë. Ta majnë me në këtë natë. Pse me majnë me në këtë natë? Dhe është ndojnë kalendar. Për? Për ftofje. Për ftofje? Pa. Pa, në dhe. Po, unë si jam fajë tash. Unë e bukë më shyri me të ngro. Në erë tjetë është kojnë anaj kënë banë zëtë. Fati jo një zi. Fati jo një zi? Mu ftof që në takim parë. Po, a? Po, mirë dhe. Dhe shka ma ndryshë, tjetë kujtje me edhe kur të ftofë. Sa po kalëzësh në sendi se muhe me sa di ke po bova ki, do se ne i dish rrëth me. Po ne i se në rrëth fëmiris, që i ke kalua, ku i ke kalua, ku i rrit? Atëherë, unë jam rrit një qytet Shkodrës, në Valdes, qytet shumë e bukur. Po të shkosh ta vizitosh, do të dalë shumë i knaqen. Me kanë më shumë e vizitu. Si për shemu? Në kur që e një veni, ne? Po dhe të qenj. Dhe më qosh, ha? Po, si ja. Në po s'kanë shku flokët keqë. S'ka problem. Që e të rrugullovë anë, mës tani. Dhe femija ime është rrit, aty. Jam rrit në Vaudejës. Rrët 18 vjetë që kam ardhë në Tiranë. Si ja rrit atë marrë atë që du. U bana e zoja vetës dhe hapa studion time. Bravo të kohë. A e morë gjithmonë atë që dusha? Atë që du gjithmonë e marrë. Qaj e vesinin e marrë dhe... E kujtja ke vësini për momentet? Ka vdeka i moa betë. A i që dësh me të avu ty? U me të avu ka ma se plas lukta 3 vëtërore më rapa. Se? Në qoftë se ti hajde. Do kesh një pëlqim ndaj meje, do e shprehesh? Nga, pëlqimi fillon për atraksionit fizik, ajde, do, si pas meje. Ta një mënyra që zhvillohet... Po, ka të bëje shumë dhe pare qitja, zhvillohet... po ka të bëje dhe energjia që t'je personi ose kimia. Sfarë energjia më përbanën? Energjit mirë për mje, për dhejta po flas, nuk po stepe. Iski, i arru emocionë, më ndokë. Dhe me ta thonë prapti? Po më vjen lezet me ti. Po vjen lezet, e? Që do me ditë? A, që do me ditë? Ma thuj. Ta themë, kërdi koha dhurë dhe ta themë.
por nuk u than gjana që ndjen në moment natën që në. Puna për shembull që ti bën, të rish, ti jesh i rrethuar vetëm me femra. E huma. E takova dorën e huma. Dhe ideja është që partneri im nuk do doja të kishte kontakt me femrat. As mos ti jesh shumë i rrethuar me femra. Jo, me shpirt se jam mashkull i tillë. Si mashkull i tillë. Ëh. Domethënë s'do bësh tilla gabime. As bën tilla gabime. As më mirë. Ti ku bën më herët, as bën më as tilla gabime. Mos pëlqen tash për dhe sigurinë e tepërt. Jo, se e dalë disë, e mira që më tjeshtë e nëna. Ashtu a themi dhe në? S'kam punë me qik tjeshtë, a ja. Këtë bësh me një malësore. Një malësore. Ose burnesh. Burnesh, fix. Ashtu si qëte dhe ti, kam qef burneshat. Okej, okay, mirë, a ku me më të afër dukeshit në këtë pjesë të takimit tuaj? Kam një pyetje, po... Mendoj që do ngasmoj edhe njerëz të tjerë, kështu që më mirë do t'ju jap edhe disa informacione për Açaj One. Suplementi i dobësimit Açaj One vjen në dhjetor me një super surprizë me rastin e 5 vjetorit të lançimit të tij në treg. Të gjithë ata që do të porosisin Açaj One në websajtin zyrtar lumines.com do të bëhen pjesë e një shorteu të madh. Regjistrimi funksionon në këtë mënyrë. Sapo hapet faqja e lumines.com, përpara do t'ju shfaqet një tabel ku do të regjistroni mbiemrin tuaj dhe numrin e telefonit. Në këtë mënyrë ju do të pajiseni me një barkod i cili automatikisht ju bën pjesë të shorteut që do të hidhet live në javën e 2 të janarit në televizion. Çmimi i parë që do të jepet është 2200 euro si edhe 6 çmime të tjera. Sa më shumë porositë të bëni, aq më e madhe është edhe mundësia për të bërë pjesë e shorteut, ndaj nxitoni. Për çdo pyetje apo paqartësi në lidhje me shorteun, kontaktoni me suportin teknik në të gjitha kontaktet që po shihni tani në ekran. Dhe t'i kthehemi edhe një herë diskutimeve të takimit, pasi Floriana i tha Erionit, unë marr gjithmonë atë që dua. Mos është kjo një sfidë e hapur për dikë? Sfidë e hapur. Nuk mund të them dhe sfidë e hapur, sepse unë çfarë dua e marr. Po. Po sfidë kuptohet se për këpë e thot. Them që po. Dhe isa ti thua që atë që dua e marr, dhe nuk e llogarit sfidën fare, jesh shumë. Çfarë dua e marr, që unë mendoj se ban për mua. Sigurisht. Si që thashtë edhe në takim. Po puna është se qëfar do dojë Erioni deri në fund. E, këtë pytje bëja Erionit. I kërrisht pra jo, është besoj shë... Shpreja e fytyrës Erionit të regon. Qa të regon me? Qka pozitive, që ke dëshirë për një njohje ndoshta? Normali, vajzë shumë e bukur. Mu ktheve këshu si kur po thosha dhe qka të gabuar. Përmban shumë cilësi që unë i shoti të një partnere jemi, dhe më thonë. E sjallshme, burnore. Burnesh. Pse jo? Ndërkohë flas lufta e tretë botërore, thua Floriana? Po. I thash në qoftë se ti do kesh pëlqim ndaj meje, do shprehesh, po, tha. A thash atëherë do plasi lufta e tretë botërore? Jo, nuk mendoj që duhet të plasi lufta e tretë botërore. Unë thash me shaka, Mikela. Mendoj unë djem duan këtë e kanë, po thuese të gjithë, pa për jashtim, këtu nuk po ka vetë Erioni që duan vajzat luftojnë për djemt. Po nga krau kundër se çfarë bën djem për vajzat, jo, nuk është një. Një sekondë, ta mbaroj deri në fund, lutem. Dhe besoj që të dyja do shprehin pëlqimin ton, interesin ton që kemi për atë djalë, dhe ai do jetë goxha i Zotit, siç e ka treguar që është burr për të vendosur për kë që ndron. Unë nuk do dal me shpatë për asnjë. Ja kam treguar si ndihem unë me atë, çfarë ndjesish kam unë për atë. Dhe pastaj ai nëse ndjen vetëm më mirë diku tjetër, është zgjedhja e tij e lirë, normalisht. Okej, okay, mirë. Erion, vetëm pas publicitetit do të pyes që të më shpjegosh gjëre gjatë sepse janë të dyja vajza të paqarta, kështu që fjala jote duhet dëgjuar me shumë vëmendje në këtë rast. Kalojmë në publicitet dhe kthehemi pas pak. Jemi kthyer sërish në studio dhe jemi duke folur, duke komentuar takimin e Florianës edhe Erionit. Erion, çfarë kishe për të thënë? Në lidhje me atë që tha, plas lufta e tretë botërore ka në atë kuptimin lidhe me temperamentin që ka Mikela, dhe më thonë. Di ku jam dhe jam në qëfar pike. Më vonë qa pike, se ke ngell të ajo pika edhe... Pa, problemi është se kemi ngell të ajo pika. Problemi është se kemi ngell të ajo pika. Problemi është se momentin kër ne patëm një krisi shumë vogël, nuk mundum sajë sajër mi vu ka pak gjonave dhe nuk mundum as njoni për neve dyve mi vu ka pak. Veç agravoj ma shumë situata. Dhe ime një moment caktum që e dish fërt mirë, i kena mbil një tjetë telefonin, mund të kemi kalu edhe në ofendime dhe do me thonë,
do të më marr veten, ç'a di jam. Okej, merr veten, ke plot për ta marr veten. Nuk është. Po thua gjatë gjithë kohës se jam fal, fal bora, nuk është po, se jam të shfrytzuar në këta çikat e tjera për me ta rrut ty ose për me bë diçka ndaj tij. Po, kohën, the, thash shfrytzoje kohën. Jo shfrytzoje kohën, jam thjesht të reflektu. Okej, shumë rregull. Po pse të duhet ka shumë kjo fazë reflektime? Çfarë ka ndodhur mes ju të dyve? Po që në momentin e fillimit ku ka filluar kanë fillu kriset e para bora dhe... Se gjelozia nga të dyja palët. Gjelozia madhe nga të dyja palët. Pastaj nga ty fillov, kalon të minimu abet tjetër, vesh agavon dhe dhejmi një moment ku distanconim të dy. Kur s'ka pas një... As nga në ime, as nga në Mikeles që mi vu ka pak dishkaje. Vesh ka munoshi me shpjegu, agavon të akoha më shumë. Kalon të në situata tjera, kalon të në fjallë tjera, kalon të momente që nuk i dua unë është që kjene, një gjë që nuk e kuptoj është ne nuk është se kemi diçka personale tek njëri tjetri. Ne jemi të dy shumë kokfort, jemi të dy shumë xheloz dhe këto gjëra dhe situatat këtu na çojnë të përplasemi, por në karakter unë kam shpërë që Erioni është burri me rroj që unë doja, ka karakter shumë të fortë, edhe unë gjithmonë kam dashur një mashkull që të jetë më dominues se sa unë në karakter. Okej, në rregull. Do të kemi edhe një pjesë tjetër për të ndjekur nga takimi i Florianës edhe Erionit. E shohim edhe atë dhe komentojmë këtu në studio të gjithë. Hajde. Deri tani folëm, diskutume. Po. Shpreha. Ç'a po ndjen? Po mund të kallzo drejtën, po nina shumë mirë. Po ndjen shumë mirë. As unë nuk kam qef që partneri im të sillet njësoj me mua, njësoj edhe me tjetrën. Sa sa më përbashkët e pasën. Nuk kena ca gjëra të përbashkëta, a? E janë po më përqafon se kam ftoftun apo se e ndjen ti? Edhe me të majt pak ngrohtë, edhe me të majt pak ngat vetët. Të dyja të ka pak. Ky afirmiteti që po tregon po më pëlqen, se në takimet me gocët tjera kanë treguar ata interes ndaj teja dhe kanë bërë ata për ty, dhe mu më pëlqen që partnerit bëje për mu. Dhe të ketë... Sa se ke poti që unë e këmë bëhe për dikan tjetër, a më mendonë se veç dikush tjetër ka po për mu, s'këmë bëhe ishë për kërkana? Unë po tem që mu më pëlqen që partnerit bëje. Po që që tash unë e bëna, do me gjojë mija kjo. Këta shikimi t'i ke shumë... Qka i kam këta shikimi? Provokus. I ke me gjitha femra këto shikimet, apo? E jo, me gjitha, jo. Me ne i kam unë me pos ma t'iesh, me ne i kam. Dhe i me kalzu një shikim ma... kërkuz. E që i të kërkutin këtë rest? Me këshyre me zbulu e shpesh onë që sy t'flasin, e i t'i kuptu. Sy t'flasin? Dhe që po t'flasin sy t'ani? Sy t'i toa? Shumë sen. Sa afrush me një lidhë, për shembull, ka kërkon ka një mashkull. Tjetë besnik. Vëmendje absolute, a... Po s'ma dha vëmendje, absolute, mos t'i hyja se i vale fare. Që se nga bjerë mu të mu afru ma shumë, për shembull, ku kishe pas qef në shkollë. Në Paris. Qa ke, kena në kujtim Paris ti? Jo, po allë t'i kusht tjetër ko qef në shkollë në Paris, që da. Kush këqo? Po allë personit tjetër që one dalë. Kujdeja plëcësht dëshirën? A, valla, jam vetët për të po. Paris jo, dishka shumë e bukur, me që një person shumë special. A, me ndonë se unë mund t'jem personin special? Për që ku në Paris? Me ty? E fillimi, janë njësi mija. Ka marrë mi deqartë aty, ti e pa konfuz me këto hyjet, me pëlqimet, me takimet, me... Së konfuzunet, ishte janë sene që ndodhëm pa për itmas. Po, konfuz... Shku e dita unë e që kime arë ti. Se mos kisha ardhë unë në qa? Ma e këmë posë menin ma të qetë, e këmë posë menin ma... E tash i që e rrda unë? Vë tash... Thamë ati po ndryshoj sanë, shumë shpejtë. Qa të bani ty mi ndryshu gjëna? E po mi e jo dhe, ti e shë më shfaqë edhe një loj interesimi dhe një person tjetër. A i pasionon dhe kështu? Jam. A i banë senet me ndjenjë? I bëj senet me ndjenjë. Mendoj se jam mund arsyeja
që po të le pa fjallë, e ftofti. Vetë të e se me një verjore do mërja vesh më njërë se sa me një jugore. Ma kolaj, se ti më kuptoj ishma mi, e. Si pas te e, që da mërë me një, ke me pos vazhdimësia, ja. Kjo varet nga ti? Kjo varet nga unë. Pa, në zgjedi që do bësh dhe në takime që do bësh. Një përqafim apo me talon? Po, si jo. Një pulti në faqe, të jef. Kam vu shumë krem puder, kështu që... Që do me thonë? Ma mje mos ma heqë, si jam lodh me vu. Që e mbyllim me një përqafi. Ke për të hongër shumë dajak të adish. Unë e? Ke kujna dajakin? Ja, ta e diti ma mje se unë. Kam pasur. Ke për të ngrën shumë dajak, e thonë Mikila. Më në mirë syri se sa nami, thonë asaj, por... Jo, mua mu duk një takim shumë normal, midis një erione që ka një pëlqim, një tërheqje fizike, ndaj asaj, nuk më pëlqen, do më thonë, por që duhet ta pranojmë, nuk ishte asgjë të tepruar aty. Që s'kap se t'haj dajak fare. Në shumë rregull. Si shumë e qetë Mikela sot. Më mirë kështu. Më mirë kështu, ju pëlqej më shumë. Si karamili. Erion, ty si po të duket Mikela? Në qasjen e saj, duke e ndjekur këtë takim, me prisje këtë reagim të saj? Jo, jo. Qëditërisht shumë e qetë që nga Mikela. Po ti vetë mendojnë që këtë takim kishtë e diçkaj që Mikela ndoshta duhet kishtë e reagimet të tjera? Kjo po më shqetson mua tani, që unë nuk kam një reagim se mu duke shumë normal, edhe ndërkoj që a i shqetson, pëse nuk shqetson e munë? Duhet të bësh, duhet bësh atë gjëlozë dhe pa tjetër, ka shumë djesë më kështë të bështë atë tjetër. Dhe në takim me vajzat e reja për të bërë Mikelën gjëlozë se akmarri ndaj Bledit? Akmarri ndaj Bledit? Nuk ka du më tonë... Në i farë forë, në drejti me akmarri ndaj Mikelës, për që ka dalë ndaj Bledit. Po pra, dalë fikti. Që ka dalë po me Bledin, po. Jo, nuk ka të bëjë, s'ka të bëjë as me Bledin, as me Mikelën, jenë që vajzë është... Da që për interesohështë e shumë që pëse Mikela ishte ka sheshet, si ka mundësi... Po se ndo shta herë të shprejë... Sa një unë Mikelën, Mikela nuk është ka qeqet. Unë me ndoj që Mikela është tipi që reagon... Tipi që reagon njërën si stjenë bjenë. Që sa e nuk ka po që na aty nuk e në gjërë për... Ka sheshet, po mundohet të shqipa. Pse nuk e merë në anën tjetër, që ndo shta një arsye, pse ne jemi zënë, ka shën këto lojgjëre, që unë bërë reagimi për qëto lojgjëre. Po urpishem ta kontroloj këtë që. Po ndryshon. Në qoftë se është kështu është për t'u vlerësuar, nëse po përpiqet të kontrollojë diçka që ka qenë problem në marrëdhënien tuaj. Për ty. Mirë, do ta vazhdojmë diskutimin, por dua t'ju jap disa njoftime. Duam të informojmë gjithë audiencës shqiptare kudo ndodhet në Shqipëri, Europë dhe në të gjithë kontinentin për një garë të madhe që do të zhvillohet në TikTok. Shqipëria kundër Emirateve të Bashkuara Arabe. Gara do të zhvillohet natën e fundvitit 31 dhjetor në orën 21 me orën e Tiranës, midis një bashkombasi ton me një sheik të Dubajit në TikTok. Ftojmë të gjithë të interesuarit dhe të pasionuarit të ndjekin live këtë garë në rrjetin social nga më të dashurit për publikun TikTok. Mos harroni në datë 31 dhjetor ora 9 e mbrëmjes live gara Shqipëri Emiratet e Bashkuara. Për këtë duhet të ndiqni në TikTok profilin e lojtarit shqiptar Alex Visha, siç e shikoni të shkruar në ekran. Mirë, t'i kthehemi edhe një herë Florianës edhe Erionit edhe të ndalem çik tek ajo puthja, që dukej sikur po gjejë disa justifikime Floriana për ta shmangur atë puthjen. Jo justifikime, po nga që Arionit i ka dalë nami që në përtakime bo putje, je putje, thash se ta ja putje që në takim të parë. Desha të shifë që Arionin si është. Isha unë që aji që ta dhash putjen, ti e pranojnë, ti zda si gjëtë më honë. Po e pranojnë, se ti? Po që se e pranojnë, dhe dhe? Unë nuk është e bëj se më ka dalë nami, unë e bëj se... Pata që e me ta dhonë një putje, ta dhash. Okej, në regu, nuk e kundështova, po thasht ti, me qenë se ti një takim për fritit për putit e tuja, thasht... Mund t'ja bëj një pyetje, por pre teksin e kishe e make-upit, e kishe për faktin që nuk doje për luftën që do plaste, apo nuk doje që në takim part kishe putje nga Erioni? Ke regula në për takime? Sigur thaj që s'do plasin e luft, si e shumë e qete. Jo, nuk është luft, jesh një pyetje, po t'bëj ty, të kuptoj ty në lidhje me djali. Jo, s'ka t'bëj fare me ty. Ase do kemë frikë që të plasin e luft, ja, fare. Nuk ndikon fare kja. Okej, e fundit Bled edhe dua analizën e plotë a Janit në pas. Të pa shumë të stepur ki kjoj takim, unë të besoj të këfjala që thua do bëj luft, po luftën këtu nuk e shofta Erioni me ty. O nuk e shpa që në takim parë dhe si do e bëja luftën që në takim parë. Nuk fola për pjesën e takimit parë, po them që luftën që do e bësh për një person nuk do e bësh për Erioni. Mendoj unë. Edhe unë mendoj. Ajo që varë nga Erioni pas taj.
edhe nga sillja e Erjonit ndaj meje, jo vetëm un kundrejt Erjonit. Un luftoj për gjëra që duam. Se lufton për një person, nuk do ta marrësh konsiderat asnjëherë pjesën tjetër se kush mund të jetë mbrapa, po lufton vetë për vetë gjithkohës. Ça gjithkohës ke përmendur? Se mendën e ke pasur gjithmonë se pjesa e Mikeles, mendoj unë. Oli është që deri dje thënë që shkaki neve dyve, unë jam i gatshëm mos step. Po është muhabet tjetër kjo që them kësaj. A muhabet tjetër? Është Rian, s'fal. Ku të kanë vendon? Okej. Gjithsesi, do të doja një analizë të Arianit lidhur me këtë takim. Marian, si e sheh ti Erionin në këtë takim pas këtij momenti, po them edhe kësaj pike që ka arritur marrëdhënia e tij me Mikelën? Erion, kë do në fillim kritikat apo të mirat në fillim? Gjithë, çfarë të ke shëftin? Ajo që më pëlqen tek Erioni dhe me Mikelën dhe me vajzat kur diskuton këtu është një cilësi shumë e veçantë, se i mbërthen sytë dhe shikon dhe i kushton tërë vëmendjen dhe në atë rast flet dhe komunikon shumë me sy. Mendoj që për vajzat duhet të jetë një gjë shumë e rëndësishme. Është e rëndësishme për mua të më bindë Erioni në atë që thotë, po edhe për ju besoj duhet të jetë patjetër. Për punën e të folurit, pastaj pak i qet, i mefsht, ndroj qik marshin, futën njerë tretin e rion, edhe jepi pak më gaz, sepse i duke është në njerë sikur, ajo mënyrë, unë e kuptoj që është mënyrë ajote, po duke në sikur ti je i pa interesuar, apo sikur dera ty të shkoj mua beti dhe s'po të të reqë më, dhe le këtë përshtypje, e kompeson me vështrimi dhe përqëndrimin e shikimit që ti bëm, por, duhet edhe kjo pjesë. Përsa i përket pyetjes dhe, apo jo pyetjes, po situatës si Mikela nuk kishte arsye pse të bëj gjeloze, dhe Erioni që mendonte që do shpërthej lufta e tret, apo që do krijoj problem, qarë do të thot kjo? Kjo do të thot që Erioni, ne me të vërtet nuk pandë diçka këtu që shkaktonte gjelozinë një vajze tjetër, por kishte një afrimitet të mirë, të pranueshëm për një takim të parë. Por është ajo që ti ndjen brenda vetes dhe frika që ke ti brenda vetes, të bën të kontrollohesh, të ruash veten dhe të mos shfaqesh me vajzën që ke përballë ashtu siç ti do ishe nëse nuk do mendoje që dikush tjetër do plaste luftën botërore. Dajë, unë mendoj që ti ke qenë pak i frenuar në veten tënde, i autokontrolluar me Floriana. Me Floriana. Unë besoj që ti ke qenë pak i kontrolluar me Florianën dhe e ke pasur nga ajo frika se çfarë do ndodhte dhe nuk je shfaqur plotësisht. Besoj që ke akoma rezerva për të shfaqur për atë. Ndërsa përsa i përket Florianës, po dëgjojmë shumë këtu dhe Bledi e përsëriti lufta që do luftohet. Duhet ta kuptoni se po spekulojmë dhe po abuzojmë pak me këtë fjalën luftë dhe po e nënvlerësojmë. Sepse të luftosh ka një arsye, po dhe të luftosh duhet njeriu shkon në luftë, shkohet në luftë për të fituar luftën. Nuk shkohet në luftë për të ecur kuturu edhe të vej si të vej. Në luftë shkohet për të fituar. Dhe si fitohet lufta? Luftën e fitojnë ato ushtri që kanë generalet më të mirë dhe që bëjnë strategjit më të mira. Jo në sensin negativ të fjallës strategji, po në sensin e artimit të një plani apo të një mënyre veprimi, që një rast tjetër unë kam quajtur të kefi taktik, do më thënë, strategji dhe taktik është e njëta gjë. Dhe ashtu si në luft që shkohet me këtë strategji apo taktik ushtarake, nuk më pëlqeu fare taktika jote që pate në pjesën e parë të emisionit, ku shkove dhe i kërkove një djali që ty të kanë gjallur interes, fillove dhe po i kërkove, po e vje në pozit, pak si gjeloze, pak si kërkuse, nuk është ajo, nuk fitohet lufta ashtu. Lufta fitohet duke e gënjur armikun, duke e... Qarë do ushtëri që fitohet luftën? E gënjejnë armikun, e japin të kuptojnë... Me mos e tregot të tërë, alërë, e rrethojnë, dhe pastaj e do të japin goditjen fatale. Ti nuk mund të fitosh një luftë, në që ofse shkonë dhe ndeshesh me njerë që më momentin e parë. Sepse ai tjetri ose të rriqet, ose blokohet, do më thënë, nuk të jep atë që ti do. Unë doja me ditë më shumë edhe reagimin e Erionit, duke qënë se isha dhe në takim të parë. Nuk ja jep reagimin një djalë, një vajzet panjorë që delë dhe e takoni. Ja jep o një vajzet që e ka pëlqyër, dhe pse mund të jetë panjorë, po që ka pasur një pëlqim të vazhdushëm,
të larë në distancë, ose ja jep një vajze që ja krijon atë ambient dhe komfort që ti jap. Prandaj këtë duhet të them që po Erjoni pak a shumë e tregoi. Floriana reflekton nëse e do vërtet këtë luftën për ta bërë. Rrethoi dhe jepi me art. Mikela mos më shiko ashtu, nuk kisha me të keqë. Okej, e fundit fare Bruno se kemi kaluar çdo limit. Atëherë takimi i këndshëm, si takimi i parë domethënë për Florianën, çka më pëlqeu është fakti që u fokusove si ti si në këtë rast Erjoni më shumë tek Mikela dhe Erjoni dhe jo më shumë të takimi edhe ishe bërë shumë e lezetshme që të diskutoj këtu më shumë për këtë pjesë e sa për ty në takim të parë. Bravo, ma në përse, që gjithë situata e tjilë të ishë duhet qërë. Shumë e exageruar. Jo, gjithë situata është e tjilë, sigurisht në kjo është pra e rështë tjilë. Jo, për mua, për ju mund jetë shumë e regu, po është puntat e saj. Gjithë si, kemi kaluar do limit në shpresoj, edhe do flisni të gjithë ju të tjerët. Ne do të shihemi sërish nesër. Miropafshim.